Faleminderit. Do të thotë ky bërja e këtij procesi transparent faktikisht është shumë e mirë sepse shohin njerëzit dhe gjykojnë. Por ka dhe gjë të keqe. Që mendojnë, ore, po kaq e vështirë që e kjo punë, do të thonë tirret kaq e gjatë, një proces që fund fundit është i qartë. Majoranca sipas meje thotë, ne bëjmë gjysë oferte, ose ne prajgojmë ofertën tuaj. Që do thotë, në tre raunde të para bini një propozim. Nështë asë jo votojmë, edhe ne prajgjikojmë të faktikisht. Po a kemi zgjidhje tjetër ne, se po të kishte qenë, që majoranca që fillim thonte në jo, ju do të zgjidhni, bini kandidaturat, dhe në kandidaturat të e në do gjykojmë. Ta që jemi pratë për balë këti fakti. Skema si gjonë dorë, sepse majoranca ka vota ma shumë. Ne vetëm këtë debati publik që e bëjmë transparent, që njerëzit thonë, zotë, ti mos që problemi, mos që e kë, ka që është. Unë për edhe menoj, që ne duhet gjejmë, dhe me dhënë, gjumë bashkëpunimi, do tentoj edhe vetë personalisht bashkë me grupin parlamentar, gjejmë një 20 firma, t'ju e bim, ju pastaj, besoj që do të digni, në është asë dekë prashikim, atëherë, dhe me dhe jemi shumë knaqër, edhe pastaj, të pak të në kemi, sy e falje për balë publikut dhe njerëzve që nga kanë votune, që jemi ke kjo krau këne, ke opozita, që të themi, raundet tjera bojnë i vetë se në zvinë fare, sepse ju këte e keni bo si proces për të shku aty, dhe më thënë, uj ke mullini që i doni vetë. Po gjithse si s'kemi rrugë tjetë për vërësime e provu që, ka në gjotë vërtet të apë s'ka. Për si pas me dimit time, sepse themë që dhe poble që në një gjojnë, njërë që në gjojnë, i duket që kur po bëjmë në gjotë modë, me thonë dhe unë hyke këto njërëzit të thjeshtë, nuk ma kapë të një tjetë ka që vështirë kjo punë. Për dhe po themë që të mos tjerim ka që gjatë, po të bim tërës gjonëve, se ato tre që në tje përfajsojnë majoranse, nuk ose kanë dorë vetë me të tre, do, kanë gjithë bejë, dirave me gjithë që janë këta, se, po të tjep lafin kë, të ulan të balët që gjithë shketi, se bje ato propozimet, edhe se do t'i votojmë ne. Por këto e kanë dame në pratë punë. Nëse këto do pranojnë një nga kandidatura, tonë hajtë aprovojmë i herë, bëmë i herë tentativë. Nëse jo, pas të i dela jo që ne kemi menu gjithë kohën që jo, se këto të vetë vetë. Amo, ajo pjesa që i thua që i jo, neve bëjmë 8 kaqin, për mu nuk shko. Se 8 kaqin edhe unë e bëjmë personalisht, e për të garantojmë unë. A keni 76 vjene, për 7, sa i bje 76, se mos bëjmë gabim matematikë. 8 veda, po 8 veda ja dhe unë i bëjmë, po të garantojmë një 8 veda i bëjmë dhe unë. Po 8 i bëjmë dhe unë. Pa, se nuk mund shpresh këshu, këtu problemi është, qofë si ti do me gjetë konsensual, nuk mund të thush që një gjonë ne pjesët 8 kaqin, konsensual të me thonë me gjetë gjithë bashkë. Po pjesët 8 kaqin dhe unë jam tek pull, jo vetëm si grup parlamentar. Shtu që unë menoj jemi në përbalë këti fakti, të regomi qikë më pragmatist, më stilodhëm njëzit ka i shumë. Ne duhet gjemi njëri si pas me e, i cili në duket përfajsus, të mbledhëm për të firmë, ta qëjmë. Këto le ta djegin, ne përstaj kemi, djegin rrugën tonë, i shofim ka televizori, dhe këto të gjemi të vetë, i fërëm në rejtë.